Lideri opozitës Sali Berisha deklaroi se betejë e opozitës kundër qeverisë Rama do të vazhdoj deri në largimin e majorancës socialiste. Gjatë fjalimit para demokratëve, Berisha artikuloi akuzat e ashpra ndaj qeverisë dhe ndaj Spakut, i cili si pas ti nuk poheton akuzat për korupcion. Sot kemi për para Edi Ramen, kreun e krimit të organizuar, kreun e korupcionit qeveritar, kreun e dhunës mbi opozitën dhe veglat e ti, një lumë njerëzor në gjykata, prokurori, skap, ish kryeministri Berisha është përsoj tonet ndaj prokurores dhe gjyqtare speciale kundër krimit organizuar e korupcionit. Shikoni, gjykate e Diramës, prokurie e partis, të rrezik për çdo qytetar, janë rrezik për mbarë Shqiprin. Berisha parlemëroi daljen e fakteve për gjyqtaren që vendosi masën e sigurisë ndaj tij, Irena Gjokën. Do merrni vesh se kush kryeson gjykatën speciale, do merrni vesh shpejt, se ç'përfaqëson Maneku Gjoka, se ç'përfaqëson Dumani Kraja. Prej muajsh lideri opozitës, Sali Berisha ka sulmuar ashpër Spakun dhe prokurorinë e posaçme, duke i akuzuar se veprojnë në bazë të urdhrave politikë.